Me një minutë heshtje ka filluar mbledhja komemorative e Universitetit të Prishtinës, Fakultetit të Mjekësisë dhe Shërbimit Spitalor me rastin e ndarjes nga jeta të profesorit Mujshala. Përmes një telegrami, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ngushëlloi familjen e të ndjerit Mujshala, duke çmuar lart kontributin e tij për radhëun në kohën e luftës. Me rastin e kalimit në anëshim të profesor doktor Muj Shalës, edukatorit dhe doktorit të luftës shlimtare, prindit dhe miku të urt, shprehi konsideratat e mija të thella për jetën dhe veprën e ti. Njëherësh, familjes dhe miqve të ndjerit, si dhe stafit akademik të fakultetit të mjekësis e shumë brezave të studentëve u shprehi ngushëllimet e mija të thella. Ai, edhe në luftë shlimtare, ishte aty ku luftohej për jetën. Ministri Arsimit, Shyqëri Bytyqi, tha se ndihet me fat që ka njohur një njeri si Muj Shala. Të gjithë ne që kemi pas fatin e mirë që ta njohën profesor Mujën, jemi të bekuar dhe ndihemi krenar që kemi njohur një njeri të mirë, profesionisht shkëqyër, doktor të përmasave globale, të specializuar dhe të doktoruar në Universitetin e Zagrebit, kontributi ti në përgatitjen dhe shkollimin e brezeve të ri të specializëve dhe studentëve të kësaj fushe, ka vlerat të veçanta për vendin tonë. Votimet dhe urëmtimet e tij shkencore janë të publikuara në revistat më të njohura dhe fundore dhe të njëjtat vizojnë një impakt të gjerë në sferën akademike botërore. Profesor Muja do të jetë emri që nuk do të shuhet asnjëherë. Kurse, Ministri Shëndetësis Urani Smajli tha se lajmi për vdekjen e profesorit Muj Shala i ka prekur të gjithë. Sepse kemi humbur një mik, një mësues, një mjek, një patriot e idealist. Por unë personalisht edhe një fqinë. Profesor Muja nuk ishte vetëm një pediatër i mirë, por një njeri që donte ta shihte Kosovën më të shëndetshme. Sot Kosova, e sidomos shëndetësia, ka nevojë që të inspirohemi nga njerëz si profesor Dr. Muja. Ndërsa, rektori Universitetit të Prishtinës, Marian Dema, tha se puna intelektuale Muj Shalës do të mbetet e pavdekshme në fushën e shëndetësisë. Ishte njëri me dije dhe kulturë të jashtëzakonshme. Njëri që dinte të komunikonte me gjuhën dhe logjikën e mirësjelljes, i afërt me studentët dhe kolegët e tij. Prandaj, të gjithë ne do ta ndjejmë mungesën e njëri tonë. Puna intelektuale dhe vepra e tij do të mbeten kujtimi më i mirë. Me punën e tij shkencore, profesori Ndërmuar Shala ka lënë pas vetes një bagazh të veprimtarisë shkencore të cilat e bëjnë atë të pavdekshëm. I biri i Muj Shalës, Endriti, falenderoj të praneshmet dhe stafin e qendrës klinike universitare për ndimin e dhënë babait të tij. Po, në emër familjes, në emër gjithë paradisit tonë, ju falenderoj gjithëve, e presmonën e ju i këto, andikosisht, e falenderoj gjithë stafin e klinikës, qendrës klinike universitare të Kosovës, sidomos klinikës emergjente dhe klinikës intenzive që ditën e fundit dhanë gjithë shka që me mojnë botën të rafë. Muj Shala ishte ligjëruës i regullt në Fakultetin e Mjekësisë, në degën e pediatrisë të Universitetit të Prishtinës. A i ka botuar mbi 10 libra profesional dhe universitar dhe mbi 100 punime shkencore në revistat të ndryshme ndërkombëtare.